Përshëndetje miq, këtu ju kam sjellë supë me selino e mish pule, doli vërtet fantastike. Nëse jeni me grip, kjo supë ju çon në këmbë, ju garantoj. Familjarët ma pëlqyen shumë. Siç e thashë videon parë, përgatita këtë supën me selino, përgatita sallatë me selino dhe tortë të kripur me peshk tono dhe qepë për nesër. Gjysma dhe për nesër, nuk i hajmë të gjitha sot, që mos bëjeni merak. Në një tenxhere me ujë të bollshëm, vendosim pulën, 2 dega selino, një karot, një kokërr qepë. E ziejmë, i heqim shkumën, e ziejmë derisa të zbutet pula, të jetë gati. Këtu kemi 800 gram selino të freskët, i presim këtë pjesën këtu unë e lej në ujë, kur çon rrënjë e mbjell në një vazo. Lajmë e mirë selinon, e vendosim në një anë pak për sallat, pak për supën. Mbasi ka zier pula, e vendosim në një tas. Aty ku ziejmë pulën, vendosim selinon, gati 600 gram selino me gjithë degë, kërcellin, më falni, dhe gjethet. Dhe karotën e qepën që ziejmë e bluajmë në blender. Selinon i zi vetëm 3-4 minuta, nuk ka nevojë. Shikoni çfarë ngjyre, e kullojmë mbasi i kemi kaluar në blender që mos të na ngelen ato fijet e selinos në përdhëm. Ndërkohë coptoj mishin e pulës, mishin e pulës përdora vetëm mishin e bardhë. Një të bardhë veze, lëngun e një limoni përzej mirë e mirë. Për të trashur supën i hodha 2 lugë miell misri, por nëse nuk keni hidhini një kokër patate. Shtojmë edhe të bardhën e vezës me lëngun e limonit, i japim një valë 2-3 minuta, nuk ka nevojë shumë, dhe e kemi gati. E spërkasim pak me gjethe të freskëta të griri me selinoe, pak vaj ulliri me paprika të ëmbël, speci kuq i ëmbël, dhe kur thotë Eli ç'a tash, tash me sy.